Mustafa Nano ka bërë një shfaqje të re. Në fakt, në tiranën e sotme, është mirë kur Mustafa Nano bën një shfaqje në një ambient të hapur me apo pa televizion. Dhe në gjithë galaktikën e programeve televizive në Shqipëri, pa dyshim, mirë do tjetë, që Mustafa Nano e shumë të tjerë të kenë programin e tyre televizive. Thënë kjo, mirë se erdhe, Uh, të kam, do të të bëjti sa pyetje të ciltra, pra të forta. Mm -hmm. uh, ti ke një program televiziv pa dushim dhe aty fton njëres të huaj, njëres të, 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 të famshëm shqiptarë, uh, bën pyetje, kërkon përgjigje, bën, bën monologje, shpesherë, direkte, përgjigje. Uh, Cila është arsyeja që e ndjen të brëndshme muqi, që të bësh një program me njerës, duket si kur ti ke nevoj për një loj tjetër audiencë gratifikuse? Po, jo? Arsyeja, dhe një ne imi në gazetari, unë, unë po bëj këtë gjë, e kam, kam ndëruar për e kohë që të bëja gazetari, unë po e bëj, dhe kam qefë që në përmjet asaj që unë bëj të të japë shikusin një model të ri talk show, një model të ri bisetash televizive, për të thënë atyre që të këshohë televizive dhe baje televizive, nuk është vetë me i këshohë në për studio të ku ka fyri, ku ka shari, ku ka të tone të ngritur, për ka dhe biseda, për të tonë, e normale, ku që e shkëmbe një ide, është një gjë që e bën ti, është një gjë që e bëjun, e bën në doshtë atë në tjetër, për nuk janë të shumë, dhe duhet të shtohen programe të tjela. Ty të duke ti vogër, i pa mjaftushëm një program televiziv, ti doje një program le themi të një shfaqe e më të madhe me njerës dhe mundësisht me një energji tjetër që ndodhë aty? Dua të të kuptoj deri ku të ka shkuar jo, jo, uh, narcizizmi jo, në këtë sens? Jo, jo, unë un kam edhe ide dhe projekte në kokë edhe për të bërë një program të madhë. Nuk kam gjithë apsirë për, për ta aplikuar. Do të përvojnë ide në një talk show të madhë për të bërë një talk show ndryshe. Ala Kostanco ose ndoshta jo, nga base edhe një qikë më, më në qikë buta ashpër, si Amerikanët, si me thënë, si... Po, ku të ketë edhe, të ketë edhe investigim, po të ketë, po, për... e rënsishme është pjesë e talk show, përse, kur ti bënë që atë duash, mund bëshë raporte filmike, përse, do, do këthesh në studio. Në studio njerëzit i duhet mësorë, ata që do vinë, më që ti nuk mund të flasë shkotë, po dhe i përgjish për jetështime, se ka arë studio në time. Edhe ti nuk mund të fyrë ti nuk mund të shpifësh, Të gjo, si e ke përbaluar ti në shpirtin të në të faktin që një dy njerëzë i ke këfutur kunja shumë të forta të dhe disa po thua i ke rrahur me arogancë? Nuk jam shumë krenar, o pëtëm për to situata, dhe dojë të mos eksistonin, dhe dojë të të arkivoshin, nuk jam krenar, me thëndet, jo të betoj, nuk jam krenar. Kam një përshtypje që ti për një sukses të revizim mund t'i bjesht dhe vetës me fuqia. Qëhet self-deprecation. Jo, ja, nuk jam krenar. Okej, më ka bërë përshtypje që ti në pjesën e partë të shfaqjes u more me emrin. Uh, Duk edhe në disa njërzit që të zgjodhe që ata të që eshin Mustafa dhe ti të meri emrat e tyre, ishin shumë interesant duhet uh, të në. Duk e të ti ke një logaritë të pa me këtë pasaktësine vendosjes se një emri të vjetër uh, le themi muslimanë. Qëko raporti... ti që është mutës hë nano, muc nano. Dhe dhe thyr... dhe të ashtë, mutës nano. Kjo është përfundim të arë. Nuk të duhet të të? të të? Këshu jam thirë kështë i vogël, onë no? të tëmë. Mutës më këthirë kështë i vogël. Okay. Uh, Mua së përthirë një një Mustafa. Okay. Edhe, edhe kërë e në Tiranë, së urtë dinin, filluat të më thërësi mutës. Pa ja pa, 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 pa njëri. e njëri. njeri. Që këtu kuptimin, kërë vjenë punët e komunikimin publikun, nuk, nuk e kam... Nuk kam asiloj problemi. Por emri Adi, është një loj vule identitare që ne e kemi, si dhe mos në konteksin në pëton sociale dhe politike në cilin ne e mirritë. Për shumë ti dhe doje që të që Rudolf? Po, më la me të ermë është. Po edhe adhi. Edmond? <laughs> po, po, po. Ja. <laughs> Oke. <Okay. laughs> pra, më ka përpështypje kjo. Ishte e përbaluar në mënyrë interesante, duhet të thënë, naturisht, unë e shokë me dasha mirësi atë që ti bënë, pra jo me dasha keqësi, më bëri shumë për shtype që ti uri këtheve për sëri me një loj këmgullje, kryen e që në problemet e tua me religionin, pra me besimin fetar. Uh, ti këtë reguar hapur që ti qardu që të ndoth, jashtë teje në raport me besimin, ti thjesht nuk do besosh në fund. Po kur nuk do besosh, muqi? Pse preka të tem e cila edhe ashu e shumë problematike? Duket si kur të pëlqen një loj rivaliteti aty, një loj, një loj beteje, një loj lufte. Jo, jo, në më mendoj edhe në duhet të flasim, është një temë e rëndësishme. Është një temë shumë e rëndësishme, një temë që dominon diskurin botëror sot, botëror. Dhe ne nuk është se jemi një vend si Slovenia, fjalë që kemi një homogenitet fetar edhe nuk A mund të thuash si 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 flitet sot në botë në çmënyrë është diskuri kryesor në ç, në ç, në sens? Feja dominon. Më felë të tjetë, ty të zorë një gazetet edhe le të themi, 20% e gazetet do t'jenë shkrimi që kanë o me i gjë me natyrë vetarë që kanë ndodhur, o me i debatë me natyrë vetarë që ndodhë. Pra, dominon. Muqë, frazoje me një lojë guzimi, cili është qëtësimi kryesor i vërtet, real, që këti me besimin vetarë në Shqipëri? Me cilin besim dhe cilë qëfar të shqetëson të? Mos më bëj rath. Mua më shqetëson fanatizmi vetarë, është fanatizmi fetar. Fanatizmi Unë kur shkojnë në Fjellavien Kavaj të prentën, dhe të gjoj me alë të Orlandës për ndarën gjithë qytetin, predikimi që bërë një mami e tje, kjo është një dhunë e pa falshme. Një dhunë vetëm akustike, apo është një dhunë konceptuale? Jo, akustike, doktrinore, a i përqelë mesajë. Dhe i të gjojnë njerëzit që nuk duan të i të gjojnë. Unë se uptojnë të gjojnë. Kjo është edhe kjo kam përshtypjen Do të zëri dhe i zëri i lartë i xhamive. Jo i lartë, jo, ai ai nuk ka punë me mua, unë nuk kam punë ta dëgjoj atë, ai s'ka punë me gjë. Ti të sugjeroje për shkakun që ai ti dërgonte një SMS njerëzve që e ndjekin për shkakun jo, do të thotë. Ju flisat aty që janë në xhami. Ose ti flisat aty. Ju flisat aty që janë në xhami, është e thjeshtë, siç u flet pritet aty që janë në në kish. Do të smerë Më shqetëson edhe dhuna, dhuna akustike më shqetëson me ezanin. Ezani duhet ndalohet në Shqipëri. Si që kanë ndaluar një... në gjithë vendet e perëndimit, kam shtyman kudo, përëndim. Për në përëndim. Po e zane nuk gjohet. Po të shqetson një lojë servilizmi i, i qeverisësve të Shqipëris me, me këto nukleot fetare, njërzit edhe, edhe, edhe ti kam përshqipion që flet me kujdes, i zgjet fjalët, kur flet për këtë temë, diqysh. Jo, ja, jo, ja, është vërte, është e vërtet, është vërtet, nuk është dyqysh, unë i së gjithë në gjithë e guptime të fjarës, sepse, pëtonë, kam, kam edhe unë, jam shqiptare, di që këtu ka, ka qëqesh delikate, e di që ka ndjeshmëri të sektuara, por do dojë që besimtar shqiptar, edhe të krishterë dhe mëslimanë, përsi do duhet duhet ma njojnë mua të drejtën për të kritikuar doktrinën e tyre. Unë ma njojnë për të drejtën të besojnë, e di që besimit e tyre së sërgjës. që ti e di mirë që ata nuk të alejojnë këtë ata nuk lejon fare të flasësh për fenë tyre, ja, ata bëjnë një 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 Edhe unë nuk do rrështë të sa të më, më shumë ata refuzojnë që ti ti bësh të flasësh për besimin e tyre vetarë, a që më shumë do të flasësh? Sigurisht, sigurisht. Unë duaj një islam europian. Tani mund të ketë musliman që mund thonë, që kuptimi ka, ka vetë një islam. Jo, ata mund të në kushjeti. Oke, okay, pa, unë jam i shqiptar, unë jam i shqiptar. Okay. shqiptar, jam i shqiptua për komi, nuk jam i shqiptua për fete, përton? Kja. Edhe këtu, në momentin që një fete bëdë radikale, këtu, këtu e përton? Si kanë reaguar njerëzit në salë, kur ti ke shkuar në, në, në zemër të këti diskutimi? Ska se aty në salë, vinë njerëzit që kanë... Donë, që duan të digjojnë, vinë me një lojë miratimi. E, eh, duan të digjojnë mendimet e mendime gjurë mendime shpresë. Qa këtimi ka të vinë njerëzit që jabdonë për të fyrë, për të lunduarët, me nuk ka gjerë për të lunduarët. Një, një tjetër element që më ka përpështypje këtë her është referencat e tua të, të forta për seksin. A që e vërtet është kjo sa tina i ka kaluar të gjithve ne dhe ke bërë një, ke kryuar për motive të spektaklit, një gjuh tjetër, pra edhe unë që e kam gjuhën totalisht të qliruar, e kam të vështirë të bëjë këtë në një program televiziv, naturisht, shpresoj edhe ti duhet a kesh, po, e, si me thënë, okej, okay, referencat për seksin, nuk do duhet që të, nuk do duhet dhe televizion edhe në shfaqje, këto referenca moqi i dashur të të duhet të kishin ardhur drejt një fundi tani, Duket duke cikur, duket cikur kërkohet me një loj uh, me një loj kortizoniku reagimi popullor i, i, i atyre njerëzve të cilët me këtë biset ti pretendon që janë të një nivelli më të ullët. Jo? Mm. Me nivellit të ullit, sigurisht, ka, ka, ka masa që janë të nivellit më tullit, më tullit, pa sigurisht, janë më të përgatit. Për shumë, si ka reaguar njerëzi kur ti i, i ka thëmë për shumë të vaksinov shanën? Në, në. në pasaj sa kontrate për zëvëndësuar një fjalë me termat e, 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 e sot me të Covidit. Kan kanë qeshur, qeshur njerëzi? sigurisht, sigurisht kanë qeshur, pa, kanë reaguar. Bile kërkaj qënë pjesë që kanë vërëjnë që kanë përqyrë, mësë shumë ti, më kam përqyrë kë Përse seksi, seksi, adi me mbedet një gjera nësishme, këtu ka qëmë për i kodë gjatë a bu, dhe vazhdo në mbedet a që bu. Qëfar vura re unë? Unë vura re që teksti i shkryuar i shfaqës tënde ndë, që qëndron të shkryqyër si një tekst artikuli. Ishte si një artikuli mirë, serios, i, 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 i mirë qëndrushëm. Uh, nuk jam kënaqur me përgjigjen tënde pse do, do doje ti të mos ishte a një artikull i një gazetes serioze, por të kishte aty një element të do mos do shumë komunikimi me publikut. Qërë të mungon të të Jo, pa ty e interpretuar të kelezuar tekstin, e nuk e pra faqen, e interpretuar, ajo, mërë një gjërim tjetër, e, edhe ka, ka, ka tone këto komike që gjatë lezimit shum... në shatë shpëtojnë, pa ty përsta interpretuar, ty përsta e interpretuar, ty Ti e interpretuar, ty përsta e interpretuar, ty përsta e interpretuar, ty përsta e interpretuar, Po, nga njerëzit në Shqipëri që ke po. shkruar shumë mirë. Më ka për shumë për shtypje një loj në qasje e rendaj zhargonit. Fjala vjen, shpreja e të mërshme me i ku petla. E cila është e pa për këtë shpirë një tjetër, si një, me thënë, the donët left me. Ne nuk mund t'ja spjegojmë një anglezi, një italiani, një tjera, Po, edhe në Shqipë, për para 30 vjetëve, Në qofë se njëri do thoshte, njëri i shkolluar, një njëri televizionit do thoshte, Miku Petla, në sekund nga pikpamja kulturore do t'i kishte e për varim vetës në një kupi. Oke, okay, unë e përdojnë një stand-up, tonë një show, këtë gjë, e përdojnë dhe një debat televiziv. Po, një... Dhe qëfar ke konstatuar? Êshtë <clears throat> i mirë, është i mirë gëlltitur, i mirë... Kjo okay, okay, është një zërgon, neutral, nuk e se ka një nga rkes të caktuar, më Maksimum që mund me ndohet është ba, si fraz banale, miku pedla, po ka hyrë, ka i shumë, ka thellë dhe... Uh, duke që se s'ka nuk Ka një, një akus që në bëhet neve sot, Murqi, që? që ne uh, për vëmëndjen dhe për uh, suksesin e publikut, ne jemi gati të bëjmë shumë më kate nga pipamia e gjuës, nga pipamia e sieljes, nga pipamia e përdorimit e elementeve të cilat janë shumë të dyshim të në raport me komunikimin. Dhe gati-gati jam i shqetsuar për këtë endjen ti presionin nga poshtë për të, të trequr drejtë vulgaritetit? Unë kam i presion që më vjen nga brënda, Për presionin nga poshtë nuk më ndereson. Për të vaksinuar gjithë botë. Unë kam një standard timin, edhe duaj që zdo gjithë dhe bëjnë në harmonimet dhe standard timin. Kam stekën timin në një nivellit sektuar. Po vjen punët dhe gjua e shkruar dhe gjua e folur Shqipe, unë besoj që bëj pjesë ata shqiptarë që kanë respekt për gjuhën shqipe, përdorin me shumë dashuri gjuhën shqipe. Më ka për shumë për përshtypje një ngjarje në shfaqjen tënde kur ti në një qytet të vogël të Shqipërisë ndeshe një situatë kur një i huaj, danez në mos gaboj ishte ai, po pastronte dhe një njerëj që kishte vënë në që kishte vënë që kishte vënë një tatuazh ku shkruhet un jam pellazg. ë oh. i hidhte shishet e plastikës me qëllim që ti që tregonte danezit që ishte një hyjvan dhe që Pa, ky mund të atalte të anezin. Pytja ime është, ka eksistuar vërtet ky njeri? Shëngjer vërtet, po. Ka eksistuar ky njeri? Apshër, Pra, eksistuar një njeri, thua ti, si pas përshkrimi tëndë, që këtu ka shkrua Unian Pelaz, dhe në Moskaboj në anën tjetër, kishte një tatuasht Marin memës? Po sepse do në tjepë të vedes një identitet të fort. Ja, ja, këto tatuajt dhe i, i kanë sh kan shpësa jo arunë. Ah, në regut. Ja, ja, Unë dhe isha shumë i qesuar për marin memën, me më cilin e dua fort, se është nga djemë të mirë. Këto i kanë shpësa jo arunë. Kam lozëm për marin memën, sepse ah, okay. e, edhe i luan me këtë <laughs> sentiment dhe patriotikë. Mirë të luta ja. me mua, mësë luaj, se nuk ka njerim botë që do do të bënde një, një, një tatuajt nuk e ta pesonin njerëzit. Ja, kjo është për efekt e shohën, nësa djarja që mund kam parë një djarja, i bërë qakrë qef nga alkoholi që kështë e pire, dhe hithë e shishe plastike, këto prapa shpinë, nësi i danezi që po më blithë e shishe dhe pjesë plastike, se ishte mësuar që më sëndronë dhe do të në uh -huh. disë. Ajo ishte, e a kjo më hoqë i petlën. <laughs> <laughs> për atër tim, në momenti që do flasër në shfaqe, ku me sigurit do shtosh elementet të reja për këtë njarje, sepse do ketë një, do ketë shtunet të djelen, mos nga oh, bëj një të reja, mi bindu që këtë njarje do të asgjerosh, e tjetër, Në vënd të? Të Marin Memos. Një emër tjetër, qëfar do? Jo timin, po një emër tjetër. A, oh, okej. Okay. Një e mërë kolegu tjetër. Elena Gocaxi, më shmo për një emër tjetër kolë. Ja, dhe përse kam dashtu los me këtë të primi që bëhet nga... nga, nga bët ton, ka disa njërë ku bëm pjesë e marim ema, që kanë rëmbyrë dhe flamurën e patriotismë, dhe ti ti të të njëtë vetëja i voglë, opton për par këtyre njërëzve që provokojnë një lojisterie, ti në përrejtë sociale, marim ema bëhet që erojë... Por bët në koloseu në komunikimit në Shqipëri, i dashur mu që i ka vënd për të, të gjithë, Ne nuk mund të më mërzitemi me Marini, ose me gjithë të... Nuk mund nuk mund të mërzitemi, nuk mund të mërzitemi, nuk mund të të mërzitemi, nuk mund të mërzitemi, nuk mund të për të zëmëruar me mua, për të më këthyrë. Dua të të për një pyetje, më ka bërë shumë për shtypje, pra ti fole, ti fole shumë për dhunën. Gjitha jo pjesë ishte shumë e rëndësishme dhe duhet të thënë i ishe qasur me një realizëm të mirë dhe të shëndetshëm. Por, Mugji, ti ndoshta nuk mund t'i flasësh të gjitha gjërat, po ti nuk ishe folur për disa gjera të rëndësishme në Shqipëri këtë herë në këshfaqen të ndë. Pse për shumë të ke neglizhuar ti në këtë shfaqje, qëtitrisht? Po, do me thënë zhvillimi politik, situatën shumë problematike në cilën jemi. Si më thënë, për shumë të pse nuk i kurseve ti Krye Ministrit, që ja kurseve, nuk ja ke kursuar Marin Memës, pse nuk ja ke kursuar ti Krye në i batut, qofte dhe për atmosferë spektakli. Ja, nuk do të bëja pisë shorë me, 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 me politika, dhe ka qene qëllim dhe, nuk se më ka shpëtuar më politika. Adi, unë kam, e kam rrullur audiencën, beton, e kam rrullur pa, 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 pa e sënëruar këti gjithë, sepse qërto zhvillimet saktuar e Kosovare, e përta kanë kryurë një loj animoziteti me mua, qërto më zhlimarë, dhe beton, qërto demokratët, në njëherë edhe socialistët, edhe më shtrullu dhe audiencë, adhe unë duhet anje audiencën duke gjithë se bëjnë një, një, një shocë saktuar, duhet kemi një... Për shumë, me këj e ti në këtë përbalje të madhe konceptesh, logikash, uh në do të egosh ose dëshira për ndushime të forta brënda një partijet të rëndësishme si që është pëdëja. Ti sot si e lezon, sot i berishë? Ja, më Sot i berishë sot. Po nuk e lezoj, se po përshohin betej personale dhe beson që është e qartë për të gjithë. Sepse e ju bë anti basha pikërisht në momentin që basha e mori vendim, është gjë me lezoj. Për shumët në momentin që u bë kalimi i, si që thuet, e, kritikët e partijës socialiste thonë që edhe kalibi nga nano ke, ke zëti Rama, është bërë me një blerje të madhe, ajo mund mos jetë një blerje me lek, po aty brenda ka ndodhur një fenomen dhe ka rezultuar sot në harkun e këtyre kove që ka qenë seriozisht për arsye personale. Si më thon, nuk të bën përshtypje? Si më thon, e ke më kollaj të merresh me opozitën apo me opozitën është Unë nuk kam jam me tezën që nuk do të bëj opozitë në opozitës. Si bie që në Amerikë, thon, rubrikanët me, me të artë partijet të tyre në bështetë, bëshën demokratët i binin partisë të jo, njërëtit kanë të arreshtimet sektuara. Unë nuk kanë në arreshtimet sektuara. Të më të të aktualisht e ke shtysën më të fort që të bësh një loj opozitë ndaj opozitës? Jo, të jo, kodë e fundë nuk e marë, sepse ata janë një moment të vështirë të një, të bësh, jo, bësh opozitë në këtë moment, opozitë e opozitë në këtë moment, është budalajë shumë, të po vëshgoj, po bëjse hirë, Basha është një personar që nuk më ka inspiruar kurë, nuk më inspiruar, më për Berishën e që e konsideroj një gjë absolutisht të ka përcyrë nga koha, është jashtë koha, edhe po bërë një bëtej personale që po e vesh me gjera im personale, edhe më, e shofë një situatë vështirë për të në mëratikët, më besoj që do qajë, do qajë dhe qaj, qaj më dyrë, se nuk shofë zhjithet tjetër. Ti e nga ata në Shqipëri që madhetin e tretë të një Shqipëria të tilë, e konsideron të natyrshëm, apo e konsideron një qëndrim më të gjatë në pushtet duke u kapur fort në bajsë interesave personale në këtë rastin njëri u që qëndron gjatë, apo ju keni justifikim me Merkelin? Jo, jo, nuk ka lidhe me Gjemarnik e punë, po, mua më bezdis shumë i njëri u që qëndron gjatë edhe unë presë edhe nga Edi Rama që sa më shpeti dhe mund dali dhe të njoftoj që e nuk do të kandidoj më në zgjede tjera me pjellim. Misioni, me, me fel, misioni, nuk dhe njësë ka pasë mision, po, dalë të dalë të deleroj që më tonë, më bërëj një karrierë, ka qenë karrierë të e gjadë në vite, ka qenë karrierë e pasur me, me, me poste, me përgjësira publike, dhe nuk kam qatë qat bëjmë, kam baruar dhe motivimë dhe jam i lodhë, sepse është një punë që dhe lodhë, më Edhe, për të arsujet edhe Berisha duhet të dikte, edhe, edhe, edhe t'i hapi t'i hapi kraun, generatave të reja, më bëm aki, generatave të reja, mund tjenë mund tjen edhe më problematike, po letë në pëtë, letë të razojnë. Shëtë jam kërës të të pyës, në qëfë në fund të kësaj veprimtarie që pëndot në pëtësh, interesantë është, për ne që kemi që e kemi parë, ti kemi parë partit shqiptare me një lojë shqetsimi për, për disa karakteristika antipatike që kanë pas partit shqiptare, kanë qenë vëndet palezeqme, për, për në edhe si jemi futkur në parti. Po, në momentin që Që, që energia o sinergjia e, e, e këtyre foltoreve interesante që pëndodhin, në momentin e fundit pëdoja del me një vendim nga baza ku vëndi bën një shkarkim që të ishte interesant në vetë vete, mund mos lumëtëroj shumë njerëz, ose mund lumëtëroj shumë të tjerë, por në vetë vete të ndodhin këshu njarje brënda një partije, në pësë nuk ka ndodhur kur, asë kanë për të menduar të ndodhen kur në njerë, do të prodhonte një kretar të ri që kënë nuk do të ishte Zoti Berisha. Muqi, ti nuk do bëjë për një përpjekje që mos të aletsoje në mënyrë ka që një dhe një bëjnë dy me një loj mini tendence këtë veprim? Jo, nuk kam asikë, do të të zbustet, analizën, on opozitën kundër opozitës? Fin kjo finale? Unë duhe që partijet demokratike të debergjizohet, se ka ardhë, ka ardhë, janë tre të ca vite, duhe dali një lider të thotë, tani lideri lider jam unë, mm. ka pas një kombinëshë. Do më dhe se den një lider tjetër, ti do jesh i knaqur me zhvillimet në përre. Jo, një lider që hap një epok të re, jo pa. një lider, një, jo një lider, le theme, vegle berishës, apo vegle e, e bashës, duhe një lider që të hapë një epok të re, një lider që dali <laughs> dhe thotë, ka pas një epok berishës, ta nuk kam më. <laughs> do të jetë një epoke ime. Shkipiro, Na, ti, kërkon, ti kërkon më bënë përshtypje, më bënë shumë përshtypje, shtypje, dhe këtu jemi në pjesë të fundit programit hmm. i da shumë muqi, ju kërkoni një pjesë e mire e mendimit analitik në Shqipëri, më bënë shumë përshtypje, se kërkon të të them që që ranë në hell, ose për shumë të kërkon një produkt in vitro në partinë demokratike. Ndërko, nuk keni asë një kërkes për demokratizimin e partijës socialiste dhe të qeverisje sësaj asë një kërkes. Kërkesa që ju bëni është krete elegante, basi ka kaluar kaqë shumë mandate, ka bërë kaqë shumë qef, i lutemi kërëtarit, ndoshtë ta në konsiderat që të mos konkurojmë. Ora, ishtë a ishtë bështet ka, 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 ka fituar, unë nuk kam qa, kriti, mund të bim kritikët anje, pëtonë, edhe maksimum që mund të bëjë shkjo, të bëjë kritikën, e të ju themë, bëllë, bëllë është bëllë, mjaftë është mjaftë. Edhe... Pas taj, kërë vjen puna dhe, të le themi analiza që mund i bëhet Edi Ramës, se pëton, unë Edi Ramën e konsideroj si një nga lidrat problematike pas Shqipëria të 30 vite. Kërë e krasoj me Berishën, kërë i krasoj dyja, ose të krasojmë Edi Ramizmin, nuk besoj që ka një Edi ramizm, ka Edi Rama, por nuk ka Edi nëse ka sa Riberisha, por ka dhe Berishizm, edhe me Berishizm në kuptoj fakti që në foltorët e Berishës që ti që anë sinergji, shohë vetëm burra, konsiderojë gjurën ati që fletë best prayer. Pra, a, a, a ishtë i një botë vetë. Kam një përshqipje që më botë shqijet me shumë kujdes, kishtë edhe kontra gra. O, për kërgla... janë shumë tek tukë edhe janë për dekor që i magam brabo, për vetë të mburra, edhe janë në prerë të saktuar. Ti për, e ti qarë, nuk për shmang do ti të ashtë, mm. ti për bën hipotetizim dhe spekulim. Por, është no, shtjus shumë e fort, duhet të thënë. Anyway, unë nuk kam, unë unë Berisha në konsideroj të ka përqyrë, si do që ndodhi, nuk më shqetëson më as Berisha asë Berishizmi, sepse e i konsideroj de facto kapitullu mbyllur. Por për partinë e monetikën nuk janë akome kapitullu mbyllur. Në këllet shof që mund të këtë dhe pasoj, mund të qajtë partia. Mund të jetë si finale kjo e eksaj, sepse Basha duke dhe vendosur që do rria ty, Berisha e ka, ka përjeta vdekje dhe besoj që do qajtë partija. Ndo shtë Berisha mund të marrë shumicën, po... Okej. Okay. Në fakt, në fakt mbetet, mbetet, ke, ti ke të të më për një gjë, që mbetet për të parë dinamika e asaj që pëndodhë brënda partisë demokratike edhe naturisht qeverisjes së, së, së zotit Rama. Dhe jo, e ke gabim, karamizën. Karamizën. Wow. ka Ramizëm. Ka Ramizëm, ua. Pa dyshim që ka Ramizëm. Ma, ma përgjëzohë. Unë të përgjëzohë e berisizmi, ma përgjëzohë Ramizëm. Si Shko, të të them një gjë njeri u ka një përgjëjësi të flasin e televizion, në qofë se unë të them ty, nuk e kam fare problem, bile e bëj një dit, e, e, e portretizoj ramizmin pa dyshim. Por, uh, më sot duat dhe të lëtë të shkosh me këtë mendim uh, analitik i dashër muqi, se mos të delë dhe ty profilizimi i një pushteti i cili pa dyshim bëhet bëhet për qëllime jo të bukra edhe nuk e ndimon Shqiprin për fatin e, e, e ti dhe të keqë të Shqipris. Shiko, të shturit dhjelë të? Nuk ka shansë që të shtosh në qikë politikë të herë? Jo, jo, jo. Da, në talk show në tjeve, në që se bëjnë i talk në e talk show, në, në që se bëjnë i show Aha. dedikuar posacërish politikës, tjetë në 100% politikë. Moqi, bëmë njërë spektakular, meru me kërë ministrin, gjeje i pse e shëramizëm dhe do të hysh një histori në këti vëndi. Nuk mund të t'jesh gjithjetën në kërkim të influencës dhe të t'audiencës dhe vitët kalojnë. Bëje njërë këtë. Unë zgjërët më pak të keqen, e të zgjërët më pak të keqen, e është zgjërët më fantastikë në njërë. Oke, okay. si. mirë. Mm. <laughs> Falit <dhejt>, berit, poskë lëvis. <laughs> në dëmjën dërprerit e shkurët e publicitare, nërkoj që do të apërtjelim uh, muqëranon në koridorin ton jashtë studio, sepse në bas shumë pak minutash, një o 2 o 3, o 4 në base, do të vi Ilir Butka, ishtë drejtori i qëndrës komptare të kinematografisë, një njëri që filmin e ka pasion jetë, një njëri që ka kontribuar sepse ka qenë bashkë themelues, themelues personalisht, ndoshta i aktiviteteve më të rëndësishme promovuse të filmit në Shqipëri, një njëri që e ka gati, unë jam i bindur, për gjigje në pyetjes time të parë. Pse ne kemi ndjesin që filmografia shqiptare ka bërë një stop dhe e nuk prodhon a kisa duhet? Pse nuk kemi ne aktor të famshëm si qka Kosova? Pas pak minutash, Ilir Butka në studio.